أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلن دريم بدل أدريم تتقويمة الله عز وجل صلوات السلام على محمد عليه الصلاة والسلام باشا دمشير عز وجل وعلى شوف بيتا فاميل نتي شوق تتي سنشر بسنك ذا مجيث هتا شاي باسوين دريدي تنجوكيمت Të ndëruar vëllezër dhe motra, jemi në ligjëratën e radhës ku kemi mbetur gjë të flasim rreth surrës Tin. Kemi folur dhe kemi nxjerrur dhe shkoqitur disa mësime nga kjo sure. Nëse sot vazhdojmë me lejen e Allahut Azza wa Jall të shkoqisim dhe nxjerrim edhe mësime të tjera në vijim. Allahu Azza wa Jall e ka sekur edhe në vende tjera, pra ullirin duke të regu që është pem e bereqetme, shëgjëratin mubarake. Pra, ka thënë Allah në surën Nur, se kjo pra ullirë është një pem e begashme, pem e bereqetme të cilës normal, ja shofi njerëzit hajrin. Allahu Azza wa Jall gjithashtu është betu edhe në Mekën, që është vendi sigurt, dhe ka thënë belet emin, kushin të dhe thotë ka siguri. Dhe kështu ka qenë edhe në të kalurën kohën e idhujtarisë. Për të syje, Allahu ka thonë gjithashtu në Kur'an në këtë kontekst, në Kur'an Kebu 67, awala mirau anna ja'alna haraman amina. Pra nuk e sheh që na e kemi bëu pra çabën haremin vend sigurie. Fihi ayatun bayyinatun maqam Ibrahim wa man dakhalahu kana amina. Në sunën Ali Imran 97, në të ka argumente tek me kami Ibrahim dhe shenja dhe kushin pra në qabe është i sigurt. Dhe kjo është prej argumenteve qartët Allahut Azza wa Jall që një herët një gjithë tjilë dhe ka qenë edhe në kone e gjahiljetit, sidomos kur ka pas luft gjakderdje, ata të cilët kanë hynë në qabe të thot kanë pas siguri dhe të thot njerëzit nuk i kanë mbytë. Gjithashtu prej dobive që i kanë sek, është se Allahu Azza wa Jall e ka kreu një njeriu në formën më të përsosur, më të mirë të mundshme. Mirë, por nëse ki njeri, dhe thotë që ka kreu Allahu drejt, të fuqishëm, stabil, me menje shëndosh, legjik shëndosh, nëse ki njeri rebeluat në i ligjeve të Allahu Azza wa Jall, Allahu tha, ja ju l'insanu me gharrake, bi rabbike l'kerim, o ty njeri, që ka poqohë shpesh, ndaj Zotit ton bujar, alladhi khalaqaka fasawaka fa'dalak. Ja të uqu pesh ndaj ati që të ka kriju, të ka formësu edhe të ka bërë të drejt. Andaj të ka kriju Allahu Azza wa Jall, pra në formë më të mirë, të mund që më ndaj, pse po që është pesh dhe në vend se ti të formë të falendrosh Zotin e madhë për të mirë edhe begati që ti ka dhonë. Kuptimi i fjalës thumma radallahu asfala safilin, kanë thënë ulemaja, kuptimi por është çu që ka kriju njerin në formë më të mirë të mundshme, fuqia trupore e tërijut, trupi i drejt, nëse Allahu këtij njerit i jep jetë, kanë thënë ulemaja, por më u plak kjo formë si e bukur ka më shëndruar në çetë shka, për shembull nga i drejt pak si i gërbaft, nga i bukur do thot fillon të zbehet edhe të largohet bukuria. Ose e dytë kanë thënë ulemaja, përderisa njeriu nuk është falendërues dhe Allahu Azza wa Jall. Allahu subhanahu wa taala nga këto gjëra të bukura, imani dhe të tjera që ja ka dhënë, e kthen pra të tillën në një çështje shumë të ulët. Do thot qoftë në pabesim apo shirk, idhujtari. Edhe përmes kësaj apo në skaj të saj e dënon pastaj para ti ku dole pra robi para madhrisë e Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe të mbrojtë jam vetëm ata që e kanë besu Allahun Azza wa Jall. Andaj Allahu subhanahu wa ta'ala për skaj këtira argumente dhe thot që si pa mundësi njëri të shoqejt tokën vetë tek krimtaria që Allah e ka bua ti, si ka mundësi këto gjëra me i pa
me i meditu, me i kuptu edhe prap me mohu Allahun Azogjel, prap me mohu ditën e gjykimit. Andaj kiçi të kallon gjithë këtë formë bukur. As ka mundësi me caktu ditë llogarisë për atij xhelal. Zotën caktimi i ditës së llogarisë gjykimit është nga dhija absolute e Allahut Azogjel dhe nga urësia e tij. Nga se është vendi drejtësisë absolute që shpërblehet ai që ka bëhu hizmetin edhe të ndëshkohet ai që i ka kthyer shpinën e rrugës së Allahut subhanahu wa taala. Andaj Allahu Azza wa Jall i ka krijuar gjithë këto gjëra, megjithatë prap njeriu pra është ndjenjë me i mohu këto çështje dhe mos me besu Allahun subhanahu wa taala. Për këtë arsye Allahu Azza wa Jall thotë wa fi anfusikum afala tubsirun, në veten tuaj a nuk po meditoni, a nuk po i shihni begatit e Allahut Azza wa Jall edhe në trupin tuaj që Allahu e ka dhënë. Andaj meditoni dhe shikoni edhe gjërat e juaj që i ka krijuar Zoti Xhelora, mjaftojnë si argument pra që njeriu me besu Allahun Azza wa Jall, me medituar rreth këtyre gjërave edhe me kuptu drejt se është një Zot i cili është krijuar suprem, sunduar suprem, vetëm ata duhet ta adurojmë dhe ta njësojmë subhanahu wa taala. Gjithashtu Allahu subhanahu wa taala ayatin 115 dhe 116 të surës Mu'minun thotë: fa hasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un fata'ala Allahu al-malik al-haq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. A keni menduar, thotë njerëz, që ju kemi krijuar kot se kot, do thotë pa ndonjë arsye, edhe që s'keni më kthyr tek na, thotë Allahu subhanahu wa taala. Fata'ala Allahu al-malik al-haq. Allahu thotë kthejnë Allahu subhanahu wa taala, i cili dhe thot është sunduesi vërtet, la ilaha illa hu, nuk ka të adhuruar me të drejtë pos ati xhelaluala, wa rabbul arshil karim, është zoti i arshit bujar. Kjo sure, edhe pse mbërthen në drejtë, ngërthen e vete ajetet e shkurtra dhe jo ajetet e shumëta, mirë po ka begati dhe thot edhe mësime në sur, në këtë sure. Pre qëllimeve të kësaj sure, kanë thonë në moja, është se Allahu Azza wa Jall tregon qartë, do thotë se kur do del fitimtar këtë botë edhe botën tjetër, pra pas ata që kanë besu edhe kanë bërë punë të mira, dhe kush do të jetë prej falënderuesve që Allahu ja ka dhënë gjithë të mira njeriu, është vetëm ai njeriu i cili beson Allahun dhe bën punë të mira. Gjithashtu Allahu tregon edhe lidhshmërinë e ngushtë që ka natyrshmëria pas një njeriu me imanin. Nga se qështë kemi thonë, pejgamberi më ka thonë, kullu me uludin, ju ledu alel fitre, çdo fosh një linë në natyrshmërinë e pas islamit, pasaj babët e bo një udi, qifut edhe kështer. Edhe prej qëllimeve kresore të kësaj sure është, i thbetul ba'th, pohimi, i ditës së logaris, ditës së dykimit dalës para Allahut subhanahu wa ta'ala. Nërse për kuptimin e tin, dhe thot pas Shafikun, kanë thonë për ulemove që, është do thot një pemë nga e cila njerëzit furnizohen me ushqim dhe dikush do thot e përdor edhe do thot ushqim rachel ose ngrënie formale ose do thot e përdor edhe për shtrydhje që më bëu pastaj long. Gjithashtu Allahu ka thënë moja që etin është për qëllim toka e Shamit ose do thot vendi ku prodhohet do thot më shumë fiku, edhe kanë thonë rëmaja se prodhohet më shumë në Sham, dërsa zejtun ulliri kanë thonë më shumë prodhohet në Palestin. Gjithashtu me tin është përqëllim, disa pionohet kanë thonë është përqëllim vendfalja, dhe thotë Musalaja ku, apo Gjamija ku është falë Nuhi a.s. Dërsa zejtun është, dhe thotë përqëllim, kanë thonë rëmaja, dhe thotë ku si shërifi Gjamija e Aksas. Dhe disa për ulama ka thonë, e tinu e zejtun janë dy kodra gigante, dhe thotë në Sham. Edhe të gjitha këto qështë, dhe thotë janë mendimet e ulamave, dhe thotë se cilë e ka argumentin e saj, por për më tregu që ky Kur'an është madhështor dhe ka mësime në këtë Kur'an dhe porosit e shumë të nga Zoti Gjellewala. Nërsa turi Sina është për qëllim pra kodra ku Allahu Azzurel i ka folur Musait a.s.
Gjithashtu prej mësimeve që kanë nxjerr ulemaja nga kjo sure, është edhe dobija e radhës apo mësimi i radhës, inna Allahe ta'ala yaqsimu bima sha min makhluqatihi. Allahu betohet në çfarë duaje, në krijesat e tij. Nëse ati të konë më betu në shfar duhet dhe aj kur betuat në diçka të regon për madhështin e diçkafit. Gjithashtu të regon që feja Allahu të zëvëgjel është një dhe formule e pejgamberve ka qenë e tjilë. Ja kohëm e budullahë më ale e kumin ila e dhiru. Gjithë pejgamberët, o ju popullem, adhërone Allahu në zërë se nuk keni zotë post ti. Andaj, kështu kam bua dhe pejgamberët e tjertë, Isa a.s. edhe pejgamberët e Allahu të zëvëgjel të gjithë me këtë mesazh. O me jep të gëjrë islami dinë, fele ju këbelemin. Kush kërkon fej tjetër jashtë aksaj, nuk pranohet dhe do tjetë prej të humru e nesër ditu në gjikimin për Allahu Azza wa Jall. Gjithashtu, parem është që Allahu Azza wa Jall e kironi njerion, thot në form, të përsosur, pas ta njerion me kërimin e kohës, deformuat, pamër vërsish nga smundja edhe nga gjirët e tjera që mundën me ndonë në jetë. Idhujtari jo muslimani e prish natyrshmërinë e pastër islame dhe e prish krimtarin që e ka dhënë Allahu Azza wa Jall nga imani në kufër dhe shirkë dhe idhujtari. Enel iman jahfedhul fitra, imani besimi e runat në natyrshmërinë me të cilën ka kriju Allahu Azza wa Jall në këtë dunjo, plus e pastronat të dhe e bën ma të qiltër. Iqtiranu l'amel bil iman, wa anëhu la imane bil amel. Cekja e imanit bashkë me veprat. Dhe në shumë vende, Allahu në drejtuat në këtë form. Imani pastaj veprat. Dhe se nuk paramënduat imani pa vepra. Si atu fadlillahi wa ata'ihi, shive qartë, madhështia Allahu të zogjel në dorëdhënje. Sëse Allahu i jep shumë robët e tij edhe i begaton ata me të mira. Ithbatu al-jazaa wal hisab, pohimi i daljes për Allahut Azza wa Jall edhe pohimi i llogaridhënjes, që kjo është prej gjashtë kushteve të imanit besimit, do thotë besimin e ditën e llogaris. Ithbat do thotë pohimi i ursisë së Allahut Azza wa Jall, se kjo është prej emrave të Allahu se Allah është e hakim, është i urtë, po është edhe se Allahu Azza wa Jall precisiv është se Allahu do të thotë gjërat i bën me urtësi. Pra do vjen që i kanë thënë ulemaja është se Allahu Azza wa Jall tregon për begati që ja ka dhënë robët e tij nga frutët nga ushqimet, tregon edhe për veçimin e vendeve të zgjedhura të Allahu Xhelalu Ala, tregon për formën e bukur që ka kriju, do thotë që ka kriju krijesën e njeri, dhe tregon natyrshmërinë e pastër që Allahu më tej krijon gjitha krijesat xhelalu ala. Gjithashtu njeriu i ndalohet që më nënshmu ndonjë njeri tjetër se përket krijimtarisë që Allahu Azza wa Jall mund të më urrejt për shkak të besimit të tij të kot, për shkak gabimeve të tij, mirë po si krijesë kështu që ka kriju Allahu Azza wa Jall, një gjë tjetër ndalohet. Gjithashtu, kjo sure gjithashtu të regon për besimin e pasër që duhet të ketë besimtari, edhe se a i vazhdimisht duhet me anu ka khajri, ka e mira dhe mirësia. Allah Azza wa Jall kur të regon për bukurit që e ka dhënë njeriut, me sëpari këmë të njëre ti, ulemaja thonë që këtu bën pjesë edhe se Allahu e daloj njeriu dhe i dha mendje të shëndosh që ai të di të legjikoj, të di të bëj dallimin, do thot, mes të keqes dhe të mirës, edhe ta njohë Allahun Azza wa Jall, kuptuar duke i lexu, edhe kuptuar argumentet e Zotit Xhellahu Ala, dhe Allahu ka kriju njeriu pra si nga ana jashtme, si nga ana brendshme në mënyrë të përsosur Xhellahu Ala. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall tregon që ai cili nuk falendron Zotin,
nuk është mirënjohës ndaj Zotit dhe nuk bën punë mira, kjo krim të ri e bukur që Allahu ja ka dhënë këtë dunjë, botën tjetër ka qenë më e keqja në dukje, për shkak se shon dënimet më të dhëmshme të mundshme. Ndërsa ky njeri që Allahu ja ka përsosur krim të rinë e tij dhe ky njeri beson, bën punë të mira duke qenë mirënjohës ndaj Allahut për këtë krim të ri që e ka bërë, ky njeri do thotë edhe pse ka bukurinë e bukur këtë dunjë, në atë botë ka më shkëlqyer dhe ka më kon shumë bukuria ma e theksume. Gjithashtu Allahu Azza wa Jalla është i drejtë, të thot me në gjykimin e tij dhe nuk i bën padrejti ai xhelle wala kërkujt. Për arsye ka thon Allahu Azza wa Jalla inna rabbaka se Zoti jot do thot nuk i bën Omar rabbuka bi dhallami lil abid, Zoti jot Muhammed nuk i bën padrejti as kujt për vetë tij xhelle wala. Gjithashtu Allahu ka thënë në hadith kusi, ja ibadi, inni harram të dhulme, wa gjaltuhu ala nefsi, wa gjaltuhu bajna kumë harrama, fele të dhalim. O robë të me, ja kam buhë padresi, ja kam buhë haram padresi zë vetësime, edhe kam buhë haram mesin të andaj mos bënej padresi. Andaj, aje që ka mësë shumë të egzon muslimanin, ata i cili ka pas një troj iman është se kur vdese në është amërzitet për familjarët, për këtë bot, po qlovë se din që përshkon të një gjukasi drejtë. E din që Allahu ka rahmet madh, mëshirë të madhe. Edhe shpeson se Allahu a fal. Nëse kur dalësh para tij ke dal para të drejtit absolut. Ai vetëm se të fal, mirë po asgjë nuk të shton tek mëkatet. Nëse don të fal, nëse don të thot me drejtsinë e tij të dënon për to dhe pasaj të fut në xhenet se ke dek me tauhid dhe besim. Allahu na mëson me kuptu drejt usure, na mëson me qenë për atyre që janë mirënjohës për këtë krim të rritë bukur që në ka dhënë Allahu Azza wa Jalla, me qenë për atyre që e sinojnë kënaqësinë Allahu për mes veprave të mira, e sidomos tash që jemi ende në muajin e shumë fishimit të shpërblimeve, muajin e të cilën zakonisht gërshëtohen veprat më të mira të mundshme dhe është mundësia për të vepru bile disa për tyre. Andaj, mos hezitoni, punoni, falë namazin, agjironi, jepni sadaka dhe bëni lutje sa më shumë. Ju dëshiroj syfir të këtë lehtë, të këndshëm, agjim të pranuar. Zotit të mësimire, velhamdulillahi, rabbil alamin.